Një 16 vjeçar është vënë në hetim në gjendje të lirë nga policia e Shkodrës pasi dyshohet si autori i mbjedhjes së 80 fidanëve të kanabisit në Malsinë e Madhe. Si rezultat i kontrollit të imësishëm të territorit nga toka dhe ajri, bazuar dhe në inteligjencën informative, shërbimet e policisë kanë konstatuar në lagjen Gjuraj në fshatin Kopliki Sipër, në një zonë të pëllëzuar, 80 fidan kanabis të kultivuar në kubik, që a zgjesuan me anë të djegjes dhe një pjesë e tyre u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Nga veprimet e shpejta hetimore paraprake, specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Malsi e Madhe bën të mundur identifikimin dhe kapjen e autorit të dyshuar të këtij rasti, konkretisht një 16 vjeçar, ndaj të cilët nisi procedimi në gjendje të lirë për shkak të moshës. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër për veprimet e mëtejshme.